vetëm ju keni mundësin të ndryshoni Shqiprin dhe fatin e saj. Vetëm ju keni mundësin që fëmijëve tuaj mos t'ju vidhen edhe 4 vitet të tjera. Da juftoj që gjithë entuziasmin dhe optimizmin me cilin keni përcjell këtë fushat nga jugu në veri, ku ju takoj në takimet mëdha spontane apo në bashkëbisedimet që kemi, publike dhe jo publike, ta shëndroni në një votë masive, qytetare, europiane, popullore, për ndryshim me datën 25 prill, duke votuar numrin 9. Numrin 9, Partinë Demokratike, Aleancën për ndryshim, në mënyrë që pas 26 prillit të përveshim mëngët dhe të nisim punën për t'i hapur Shqipërisë rrugën drejt Evropës, për t'i dhënë shqiptarëve atë që meritojnë dhe që është plotësisht e mundur. Një ekonomi e vende pune, me mirëqenie dhe me kujdes për çdo shqiptar dhe familje shqiptare. Ju faleminderit, unë do të vazhdoj takimet gjatë ditës sotme dhe do të kem së shpejti takime me profesionist, me të rinj, me nëna, me fermer,